Këtë të premte në qytetin e Gostivarit sërish do të protestohet për shkak të shtrëntimit të rrymës elektrike me 7.4%. Njoftimin për organizimin e protestës së radhës e bëri të ditur Recep Azizi nga Tifo Grupi i Kastriotët. Ai thotë se janë të vendosur që protesta do të vazhdojë deri në përmbushjen e kërkesave të tyre. Në emër të Tifo Grupit Kastriotët ai apelon deri tek çdo qytetar që të bëhet pjesë e protestës, sepse edhe zëri merr fuqi kur prania e qytetarëve është më e madhe. E nga ana tjetër bëhet fjalë për dëmtimin e xhepave të qytetarëve, andaj edhe përgjigja ndaj këtij vendimi duhet të jetë më masovike, shton ai. Tashmë në Gostivar për të pestën herë radhazi do të protestohet. Katër protestat e kaluara kanë qenë në forma të ndryshme. Disa kanë qenë me marsh protestues, disa kanë qenë protesta klasike dhe disa ka qenë bllokim i autostradës. Një gjë është e sigurt, të premten do të protestohet. Apeli ynë është që të dalin të protestojnë për shkak se bëhet fjalë për xhepin e tyre, për faturat e tyre dhe sa më shumë njerëz, aq më masive është protesta. Sonte përfaqësuesit e Tifo Grupit Kastriotët në qytetin e Shkupit do të zhvillojnë takim edhe me organizatorët e protestave në qytete tjera të vendit, me qëllim që në aktivitetet e radhës të veprojnë të koordinuar. Sonte kemi takim me qytete tjera, me qytetin e Shkupit, me Tetovën, Kërçovën, Dibrën, edhe ne, Gostivari, do të takohemi në Shkup për t'i koordinuar aktivitetet tona të radhës. Kujtojmë që deri më tani në qytetin e Gostivarit janë organizuar 4 protesta kundër shtrëntimit të rrymës, kurse kërkesat e protestuesve në të gjitha protestat e organizuara deri më tani kanë qenë të njëjta. Anulimi i vendimit të fundit që shtrëntoi energjinë elektrike me 7.4% dhe më pas energjia elektrike të lirohet me 20%, të anulohet monopoli e VN-s dhe të përmisohet sjellja e tyre ndaj konsumatorve, shpërbërje Komisionit Regulator për Energjetik, si dhe krimi një trupi të pavarur arbitrar në shërbim të qytetarve,